Është grabitur me armë zyra postare në fush Bulqiz. Ngjarja ka ndodhur mes ditën e sotme, ku sapo paratë e pensionistëve dhe ndihmës ekonomike kishin ardhur nga qendra. Në momentin që blindi me paratë u largua, një person i maskuar ka qelluar me armë zjarri në ajër dhe ka kërcënuar punonjësit e zyrës që të jepen të gjitha paratë. Disa persona të pa identifikuar kanë grabitur me armë postën në fush Bulqiz. Policia dhe grupi hetimor ndodhi në vendin e ngjarjes. Shuma e grabitur nga posta është rreth 460.000 lekë të reja. Autorët në momentin e grabitjes kanë qelluar me armë zjarri në ajër dhe më pas kanë shkryer me forcë derën e postës. Një person i maskuar dhe i armatosur ka mbajtur në monitorim të rrept furgonin i cili po transportonte paratë nga Bulqiza në poston ku ndodhi grabitja. Vetëm 3 metra më tutje është shkolla fillore e ngjitur me poston. Për fatëmir, nxënësit kanë qenë në mësim dhe vetëm kanë dëgjuar zhurmën e Krismës. E ndërsa pak metra më larg është dhe gjimnazi, personi pasi ka bërë terror është larguar në disa rrugë nga ana e pasme e postës, ndërsa policia është në ndjekje të tyre. Ai ka goditur me tytën automatiku xhama duke thyer derën dhe duke marrë dhe paratë për t'u larguar më pas në drejtim të paditur. Posta ndodhet brenda rrethimit të shkollës. Autorët janë parë duke u larguar nga pas postës. Dyshohet se ka patur dhe bashkëpunëtor të tjerë. Makina e postës është pikasur që kur është mbushur me lekët nga banka.